Nën presidenti amerikan Joe Biden do të shkojë për vizitë në Serbi dhe Kosovë për takime me udhëheqësit e të dy vendeve. Ai pritet të diskutojë në Beograd çështjen e krimeve të luftës dhe theksi do të vihet tek çështja e tre shqiptarëve amerikanëve të vrarë 17 vjet më parë në Serbi në rrethana të pasqaruara. Siç njofton korrespondenti ynë Besim Abazi, familjarët e tre vëllezërve Bytyçi, si dhe organizatat humanitare, shpresojnë që vizita të nxisë autoritetet serbe që të ndërmarin hapa konkret për ndriçimin e kësaj vrasjeje. Rreth sqarimit të vrasjes janë bërë premtime, por duket se mungesa e vullnetit politik ka penguar vënien e autorëve para drejtësisë. Vizita e nën presidentit amerikan Joe Biden në Serbi pritet vështirësh të japë një shtys procesit të ndriçimit të vrasjes së tre shqiptarë amerikanëve 17 vjet më parë. Ylli Agron dhe Mehmet Bytyçi ishin pjesëtarë të ish ushtrisë qytetare të Kosovës, përkatësisht të batalionit Atlantiku, i përbërë nga shqiptarë që jetonin në Shtetet e Bashkuara, të cilët ju bashkuan luftës në Kosovë. Në muajin korrik të vitit 1999, ata janë arrestuar në rrethanat panjohura nga forcat serbe në afërsi të vendkalimit kufitar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Merdar. Një gjykat në qytetin e Prokuplës në Serbi kishte dënuar me nga 15 ditë heqje lirie nën akuzat për siç ishte thënë kalim të palishëm të kufirit të ish Jugoslavisë. 4 ditë para skadimit të dënimit ata janë marrë nga burgu dhe janë dërguar në Petrovo Selo, ku janë vrarë nga afërsia. Trupat janë gjetur në varrezë masive me duar të lidhura me tela. Nën presidenti Biden shkon në Beograd pak ditë pasi disa dhjetëra ekspertë në New York që kanë punuar apo punojnë në nivelet të larta qeveritare, akademike të shoqërisë civile, kanë shkruar një letër të hapur ku kërkohet të udhëheqësve të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara që të angazhojnë qeverinë e Serbisë për zbatjen e krimeve të luftës, duke përfshirë rastin e vëllezërve Bytyçi. Vllai i tyre, Patos Bytyçi, kishte biseduar disa herë me autoritetet serbe për vënien para drejtësisë të autorëve të vrasjes. Në një bisedë për Zërin e Amerikës, ai tha se kishte marrë disa herë zotimet edhe nga kryeministri serb Aleksandar Vučić për ndriçimin e kësaj ngjarje, madje një zotim i tillë ishte përsëritur edhe në takimin e vitit kaluar të kryeministrit serb me nën presidentin amerikan Joe Biden. Dhe ai veti ka thonë për Joe Biden që unë do ta krye rastin e vëllezërve Bytyçi. Pa e pyet Joe Biden, ai shprehet se do të ketë sukses dhe do të vjen, po në fat keq, unë kam bisedu me ato që kriminalët e luftës janë të e bloku në çdo mënyrë rastin e vëllezërve Bytyçi, mos ndriçohet. Patos Bytyçi për dhe organizatat humanitare në Serbi thonë se përgjegjës kryesor është Goran Radosavljevic Guri, një ish general i policisë serbe. Dhe këmë ngritë qeshtën e ti sepse Goran Radosavljevic Guri është antari SNS dhe është biznismen dhe kriminal maj mal në Serbi, ashtu që është edhe për krimet lufte, po edhe është, si që tëmë një fjallë, bosi i kriminelve të Beogradit. Edhe është problemi që në Serbi nuk telat e dy është numri kryesor të krimet luftes, edhe 4500 është numri që dihen që kanë marrë pjesë në krimen në Kosovë. Që nga viti 2006 janë zhvilluar dy procese gjyqësore në lidhje me rastin e vëllezërve Bytyçi ndaj dy ish policëve serb, të cilët më pas janë lënë të lirë. Zhvillimi i proceseve u përcoll me shumë reagime të veprimtarëve humanitar, të cilët janë shprehur të pakënaqur me mënyrën e trajtimit të çështjes. Pravin Madhira, ju është përfaqësues ligjor i familjes Bytyçi, thotë se gjatë 10 viteve të fundit ka pasur shumë premtime, por asnjë veprim konkret. At its core there isn't sufficient political will. Now this isn't a problem just in the Bytyçi. Në thelb nuk ka vullnet mjaftueshëm politik. Kjo nuk është vetëm në rastin e vëllezërve Bytyçi, është problem në tërë procesin e trajtimit të krimeve të luftës. Organizatat jo qeveritare që kanë studiuar këtë çështje dhe madje edhe hulumtuesit nga Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë kanë arritur në të njëjtin përfundim se kur flitet për krimet e luftës, Serbia nuk ka vullnetin e duhur politik, tha ai. Në fondin për të drejtën humanitare në Serbi shpresojnë se gjatë vizitës së presidentit Biden, autoritetet serbe nuk do të mund të bëjnë vetëm premtime boshe, por duhet të dëshmojnë se do të ketë veprime konkrete për të identifikuar edhe dënuar përgjegjësit për vrasjen e vëllezërve Bytyçi. Që në tetor të vitit 2013, ligjvënësit amerikanë Elliot Engel dhe Michael Grimm paraqitën në Kongresin Amerikan një rezolut me cilën kërkoi që Beogradi të ndjekë autorët e vrasjes, duke nënvizuar se përparimi në zgjidhje në këtë rast apo mungesa e tij duhet të jetë faktor thelbësor në vendosjen e marrëdhënieve të mëtejshme ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Serbisë. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi.